Proton Cable Prizreni e mposhti borrën me rezultat 85 dhe i të ndeshën e fundit të gjirës së 6. Për 40 minuta zhvillua ndeshja niveluar në Sezai Soroi në Prizren, ku e përsia në vazhdimësi po ndërante anë, me gjitha të vendasit e patën serin prej 11-0, që nisi me këtë treshe të Edmond Kryeziut për 68-67 dhe që u përmbyll me këtë realizim të Johnson për të u shkëputur në rezultat 76-67. Shkëputje e cila doli të jetë vendimtare pasi Prishtina si deri në fund nuk patën forcë të rikthehen, përpas që e shkrinë në 3 avantazhin për 83-80, 38 sekonda pa përfunduar ndeshja. Rezultatin final e vendosi Kryeziu me 2 gjuajtje të lira. Jordan Johnson ishte më i dalluari te Proton Cable Prizreni me 21 pikë e heq më pak se 14 asistime. Edmond Kryeziu që e bardhje dhe shiritin e kapitenin në këtë ndeshje kontribuoi me 16 pikë, prej tyre 4 treshe, ndërsa 15 pikë tjera i shtoi John Walker. Te bora nuk mjaftoi Jalen Graham me 21 pikë e 12 kërcime e as Lomax që i shtoi 18 pikë e 7 asistime. Një duel fantastik i dy fundorëve Johnsonit Prizrenit dhe Grahamit të Borës, të cilët në fund e fitoi ekipi Bardhezi Prizrenës dhe kështu i u shmang fundit të tabelës. Blerim, ka qenë ndeshje e ngushtë dhe dramatike edhe kjo, me vërtet një xhiro shumë e bukur për gurmantët e basketbollit. Prizreni ka arrit një fitore të rëndësishme. Çka vendosi këtu? Unë mendoj që ekipi Borës nuk po ka kontinuitet. Lojtarët kyçë të saj nuk po tregojnë atë performancën siç të tregojnë një ndeshje më herët, më pastaj vinë deri te rënja. Unë i kam shikuar të gjitha ndeshjet e Borës. Bora ka startuar mirë kundër Yllit. Ka shku deri në 18 pikë, më duket, diferencë, më pastaj bjen loja. Edhe në ndeshje tjera kundër PES, po ashtu hup me një distancë shumë të vogël të pikëve, do thotë një farë vetbesimi jo i duhur për këto ballafaqime. Do thotë tani ata janë të rrezikuret për këtë kampionat. Është fat i mirë që më në fund vjen një ekip serioz, jo siç ka qenë Istogu apo Drita, një ekip serioz i cili e bën më interesant ligën, por aty nuk po funksionon diçka. Ndoshta edhe për forcimet e bëra, nuk flas për lojtarë të vendor, ata kanë cilësinë vet. Megjithatë, nuk po e shoh ekipin të lojtarët e jashtëm. Do thot aty kanë çaluar, edhe pse kam dëgjuar që financiarisht edhe Bora qëndron shumë mirë. Megjithatë, përzgjedhja e lojtarëve nuk di se kush i bën këto përzgjedhje. Nuk flas vetëm për Borën, por edhe për disa ekipe tjera. Kush i bën ato përzgjedhje dhe i pamundson lojtarëve vendorë të paraqiten të kenë një minutazh më të madh. Ekipi i Prizrenit, Proton Cable apo si e ka emrin, sido që jetë Prizreni, s'ka koncept lojës aty. Njëri lojtar shkëlqen, lojën tjetër shkëlqen këtë tjetëri, ekip i cili është interesant, pa dyshim që shkakton probleme, si Prishtinës në atë ndeshin e parë, me gjithashtu nuk është një ekip serioz, edhe pse Arbënori Fati po bën punë të madhe me këtë ekip, mirë po nuk është shumë serioze atë përbërjen, lojët e saj, mungesën e publikut, 10 apo 12 vetë dhe ishin në palestrë, ndoshta ka pasur ma shumë, me gjithashtu nuk është që diçka tjetër, diçka më cilësore të shkojnë të kjo ekip. E Bora presë që të shpërthej në këto ndeshje të dashme. Alten, asë njëra nga skuadrat nuk po kalon lehtë me Borën, në përmendi dhe a gjablerim që të gjitha ndeshjet ju ka shkaktuar skuadrave probleme, si e për duelin me Prizrenin? Po, loj ma shumë individualet të këtë dyja palët. Këtu e boni dalimin dy persona, po besej në fund, Edmond Kryeziu, e do edhe Jordan Johnson, cilët me veprime individuale e vendosën ndeshën. Në anën tjetër, Boran, unë e kam përcjell disa loj këtë vit Boran, ata si nuk po munden në momentet finale me ka përcy atë ndjenin e inferioritetit edhe me tonë që edhe ne mundemi me fitu, edhe ne mundemi me kështu ju ndodhe me PN, kështu ju ka ndodhe
me Prizrenin, nuk po më kujtohen ndeshjet tjera, por edhi me Yllin, po njëjtë. Në anën tjetër, Prizrenin mungesë të urimit, cilit i dëshiroj shërim sa më të shpejt, dje kuptova që kishte probleme me zemër, mirë po, besoj që kanë me pas probleme Prizrenin me mungesën e urimit ta shetutje, u pa edhe dje, po edhe Bora ka mungesë, kishte mungesat Kennedyn që ka qenë i pazavendësueshëm në... Po edhe Bora do të me bën ndryshimin në rështerit. Nëse nuk e bën, atëherë, për kundër që i ka disa lojtarë vendorë më të mirë se Vllaznimi, ndoshta edhe se disa ekipe tjera, nuk po mundet me te kalu. Okej, me këto ka dalë po e përmbyllim, mirë po janë disa lajmet momentit të fundit adhuruës të basketbolit të cilat na kanë ardhur, po shkojmë në mënyrë telegrafike, lajme telegrafike, Edim tashmë, Dardan Berishos, është zyrtarizuar te PEA, do të paraqitet në derbi duelin PEA Bashkimi. Pas ndeshjes Trepça PEA, lojtari Jacques Jo i PEA-s ka pas një alivanosje, pas një goditje të cilën e ka psuar gjatë ndeshjes, mirë po edhe ai është stabil, po ashtu edhe Rashad Williams i Prishtinës, i cili pati një tronditje gjatë duelit Bashkimi Sigal Prishtina, është më mirë, i mbër kontrolet, pas 3 ditëve do t'i bëhet edhe një incizim i rezonancës magnetike dhe nuk bëhet fjalë për lëndim serios, po saj përket urimit, atë e mbrëm e murëm vesh nga trajneri Arnon Rifati pas përfundimit të ndeshjes, se urimi ka probleme me zemër dhe vështirë se do të rikthehet urimit i urojmë me gjithë zemër që ta te kaloj këtë sfidë sa më shpejt, dhe krejt në fund kemi edhe një lajm jo të konfirmuar, nuk është zyrtar për largimin e dy trajnerve nga Vllaznimi përkasisht nga Bora, pra bëhet fjalë për trajnerin Pavić dhe Arben Krasniqin. Nëse kjo do të jetë vërtet apo jo, e dini, adresa e vërtet për t'i marrë vesh këto lajme është Asisti Online, kurse ne analizën e Xhiros 6 për kredit Superligës po e përmbyllim me dy bloqe speciale, Pesërën dhe MVP-in e javës. Playmakeri më i mirë i Xhiros 6 është Jordan Johnson i Proton Cable Prizrenit, i cili udhëhoqi skuadrën e tij në derbin e fundit të tabelës kundër Borës me shfaqje fenomenale prej 21 pikëve dhe hiç më pak se 14 asistimeve, gjë e cila moti nuk ka ndodhur. Ai shtoi edhe 3 kërcime, u faulua 7 herë nga kundërshtarët, duke qenë enigmë e pazgjidhur për rivalët dhe me këtë meritoi indeksin e shkëlqyeshëm prej plus 30. Fundori javës 6 pallet një Johnson tjetër, është ky Malik Johnson i Trepçës, i cili shkëlqeu në rikthimin e Mitrovicasve nga minus 16 në fitore kundër PES në njërën prej dy kryendeshjeve të kësa jave. Malik luajti me 24 pik, 5 asistime, 3 kërcime e 3 topa të vjedhur për indeksin plus 22 si fundori më i miri Xhiros 6. Alo fundori më i miri kësa jave shpallët meriton Ismaili Bashkimit, i cilin daj ish skuadrës e ti Prishtinës, shënoj 5 treshin nga 6 tentime, me efikasitet prej 83%, duke shtuar nga një kërcime një asistim e 2 topa të vjedhur për indeksin plus 16 si më i miri në këte pozit. Alo qendra e Xhiros 6 është Lis Shoshi, i cili tër javë nuk ushtroi, por u sakrifikua dhe shkëlqeu në fitoren e yllin ndaj Vllaznimit, me dy shifror të dy fish prej 18 pikëve e 12 kërcimeve. Ai pati një efikasitet fantastik prej 66% nga loja, për çka u notua me indeksin e shkëlqyeshëm prej plus 27. Qendra më e mirë e javës pas një dyshim shpallët Muhamet Baru i Trepçës, që ishte një prej faktore kryesor në rikthimin ndaj PES. Ai dominoi nën kosha me dy shifror të dy fish prej 18 pikëve e 11 kërcimeve, shtoi 4 asistime e 2 topa të vjedhur, për çka u vlerësua me indeksin plus 25, më të lartin për një qendër këtë javë. Adhuruës basketbolit, dilema për MVP-në Xhiros 6 të ProCredit Superligës nuk ishte fare, sepse playmakeri Bardhezinëve Prizrenas, Jordan Johnson, shkëlqeu më shumë se tjerët dhe ishte faktor kryesor në fitoren e Proton Cable Prizrenit në derbin e fundit të tabelës kundër Borës.
me double-double fantastik për 21 pikve e hish më pak se 14 asistimeve, duke kërcyer 3 herë, ai u notua me indeksin plus 30, më të lartin për këtë Giro, edhe kështu shpallët MVP i javës në asist.